këngëtare të njohur për ju, një këngëtare që të kënaq kur e dëgjon dhe do flas me të në telefonin tim se a është ajo në këto momente disponueshme për të na dhënë neve një intervistë. Do i bjer numrit të Encës, Enca Xhijës. Alo, Enca. Përshëndetje Arjan, më në fund erdhët në Tiranë, ngarkuar me gjithë projektet, sepse jam duke finalizuar gjithë projektet cilat do të lançojmë këtë vit, cilat për mua janë vërtet të rëndësishme dhe të mëdha. Kur del kënga me Noizin? Kënga me Noizin, bëdhash shumë shpejt. Një datë të caktuar nuk mund të them dhe nuk dëshiroj ta them një datë dhe pastaj të dal nga fjala, sepse kjo është një nga gjërat që unë kam më i natë kur e bëj. Të qenurit i famshëm, pra kjo fama është shpërblim me punën që vjen. Faktën unë e konsideroj kështu.